që ndërpër shifrakturë që ka lidhje vetëm me spaqje, por shifrakturë shoqërisë dhe nëse kjo frakturë nuk analizohet, të kuptohet, është e pamundur që të riparohet. Ne nuk kemi as në këtë fazë, në fazën e analizimit. Pra, këtë unë e hedh shumë poshtë bashkëfajtore dhe bashkëvuajtës. Nuk për shumë personalisht nuk mund të jem ndër njërin ose ndër tjetrin. Dhe kjo është absurde. Kjo është absurde, po absurde është edhe diçka tjetër, është që ne flasim sot për spaqjen, po unë ju garantoj që çfarë ka ndodhur në spaqje, të paktën në këto dy vite që ka lindur ideja për të marrë me këtë projekt dhe për të finalizuar, unë ndjej që nuk kanë realisht një njohuri. Një njohuri mbi çfarë ka ndodhur, të paktën në moshat e reja. Ka mite, ka shumë mite. Ka materiale shumë të mira. Ka materiale realisht. Nuk është problemi materiale, është problemi që tregojnë për shkruajsa që ty të duket sikur je në një dokumentar bollë të lumtosh. Megjithatë, për tek sa s'e mjafton, ë? Patjetër. Se ne nuk do ta kur e kemi aty në natyrë, e kemi të vendosur përballë me varreza, kur kemi ato që lid revoltën e tjerë, nuk ka pse ne të lexojmë dhe të futemi në atë botën ta imagjinojmë. Shumë mirë që është, po e kemi të gjallë me disa element që realisht duhen ruajtur. Po ja Redi ishte të jepi den në momentin e parë, po mos ishte për shembull rastin e dieshëm Agroni apo Lubonja. Ta jepi den, po nuk ta jepi den e di pse, sepse është banale, është për te banaliteti të Ana Arendt. Është banale edhe në ndërtimin e tij. Është duken si ndërtesa të kooperativave apo në partushtarake që ekzistojnë edhe sot. Pra nëse ti nuk e kuron si për informacionin dhe duhet ta kurosh mirë, ndonjëherë merr efektin e kundërt.